Rikthehemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës dhe sigurisht kryefjalë vazhdon të mbetet protesta e opozitës mosbindjes civile. Por këtë herë duke i bërë një analizë asaj që të gjithë pamë dëgjuam në transmetim të drejtë për drejtë këtu në News 24. Të gjithë ndoqët ecurin e mosbindjes civile në Tiranë. Sot kishte reagime, sot kishte deklarata, sot kishte analiza, po ato do t'i thellojmë pak më shumë në studion tonë. Me mua në studio është deputeti i Partisë Demokratike zoti Luan Baçi dhe deputeti i Partisë Socialiste zoti Gjemal Çefalia. Përshëndetje, kënaqësi t'ju kem të dyve në studio. Atëherë do ta nis me ju, duke qenë se besoj do doni të thoni diçka më tepër rreth asaj që të gjithë shqiptarët pan. A u përmbush pritshmëria juaj, a ishte ajo që u pa dhe u dëgjua mosbindja civile për ju? E para më lejoni të them që është një vazhdim i aksionit politik të opozitës dhe të Partisë Demokratike. Është një vazhdim i aksionit politik dhe këtë duhet ta themi se është një fakt konkret që opozita, Partia Demokratike, sidomos që është lokomotiva e opozitës, ka 3 vjet dhe në vitin e 4-t që është një aksion politik të pa precedent. Dhe këtu nuk dua të rikthehem dhe të përmend të gjitha problematikat që ka hasur Partia Demokratike me këtë pushtet dhe me këtë kryeministër, duke u goditur kysh në kryet herës para 3 vitesh, duke goditur liderin historik Partisë Demokratike dhe më mbrapa pastaj duke goditur Partinë Demokratike direkt, emrin, siglin, vullën, duke detyruar të futet në zgjedhjet lokale pa emër, pa sigl, pa flamur, duke komanduar të gjitha institucionet për ta dëmtuar Partinë Demokratike dhe duke parë se po i dilte nga kontrolli i vetëm institucion që ishte opozita, pasi edhe 8 vitet e kaluara u vërtetua 4 sipris që ishte nën kontrollin e opozitës. E përmenda shkurt këtë për të ardhur tek protesta e djeshme. E cila, sekundër u tha nga zoti Berisha, kishte 3 vite që ishte në plan për të organizuar, por u implementua ky lloj projekti vetëm një ditë më parë. Dhe të gjithë perceptojnë faktin që kjo u nxit edhe nga jo që ndodhi me deputetin Saljani. Pa tjetër, ka gjithmonë një shkak. Po, për cilin aksion flisni ju atër, zoti Baçi? Ju thoni që opozita ka qenë gjithkohës në aksion. Pa tjetër, për cilin aksion flisni? Për të aksion, po flasë që ka qenë në aksion për të gjitha protestat që ka bërë, se s'është kjo protesta e parë. Të bashkia e Tiranës, se këni fjallën? Jo të bashkia e Tiranës, të protestat komtare, që dhe po të kthehesh në historik, do të gjesh protesta komtare të fuqishme, po thuaj të tilla në numur, por protesta e djeshme në veçanti nga protestat e tjera dhe nga vazhdimi i aksionit opozitar, pati një hap ndryshe, pati një zhvillim ndryshe. Pati marshime. Të lutem, ta çoj deri në fund. Ishte protesta e parë që nuk pati në krye të protestës, në kuptimin e mirë të fjalës, folës, politikanë të Partisë Demokratike, nuk pati podium, ishte protesta e parë që nuk ka më asemrin protest, po ishte një shkallë më lartë, fillimi i mosbindjes civile. Pra këtë presupozonte. Po në ballë të këtij marshimi ose të këtij aksioni që ishin deputetë e Partisë Demokratike, patjetër që ishin të gjithë grupi parlamentar, po mosbindja civile nuk ka këtë përkufizim në literaturë. Në literaturë mund të jetë ndryshe, në praktikë pson ndryshime, shpesh herë çdo lloj teorie që mund të jetë në literaturë. Të jenë të sigurt për këtë dhe ajo përshtatet në kushtet konkrete, në realitetin konkret, në realitetin politik të krijuar. Parë në këtë këndvështrim, protesta e djeshme ose fillimi i mosbindjes, nuk duhet ta quajmë më protest, se nuk ishte protest, protesta tubimi, manifestimi kanë tjetër përkufizim dhe tjetër mënyrë zhvillimi. Mosbindja civile ishte ajo që filloi mbrëmë, filloi dje. Ishin qytetarët ata që ishin në krye të veprimeve të mosbindjes civile. Mosbindja civile, revolta e qytetarëve shprehej në forma dhe mënyra nga më të ndryshmet, të kontrolluar nga vetë qytetarët dhe jo nga deputetët apo grupi parlamentar apo eksponent të Partisë Demokratike, dhe ishte thjesht dhe vetëm fillimi. Në qoftë se bëhet pyetja, ju lutem, në qoftë se bëhet pyetja, a i arritet pritshmëritë? A i arriti qëllimit? Po, kjo është pyetja fillestare. Pyetja fillestare, qëllimi nuk arrihet me një ditë, as me 2 orë, as me 3 orë. Okej, sa po ka filluar? Është fillimi dhe do të vazhdoj deri sa të realizohen kërkesat e qytetarëve, jo kërkesat e opozitës, jo të Partisë Demokratike. Qeveria teknike është kërkesa opozitës? Është kërkesë që vjen nga qytetarët, se qytetarët duan
zgjedhjet lira të ndershme. Qytetarët duan që vota e tyre mos të preket, mos të manipulohet, vota e tyre mos të parapërgatitet para se të hyjë në kuti, dhe këtë e realizon një qeveri teknike dhe jo një qeveri si kjo që kemi, që ka dhënë prova të zhvillimit të zgjedhjeve jo të lira, jo të ndershme, të manipuluara dhe të korruptuara. E kuptoj. Zoti Qefalia, pra është vetëm fillimi i mosbindjes civile, nuk ka informacion sikundër, nuk ishte dje prerë të parë, në fakt nuk ka patur informacion se si do të organizohej kjo mosbindje civile, kjo proteste radhës kombëtare, por e gjitha u pa live. Kështu që besoj s'ka akoma informacion se si do të vijohet më tej, po një gjë është e sigurt. Sa po kemi filluar, thon opozitarët, dhe qëllimi final është ajo që ata kërkojnë, qeveria teknike. Do ta jepni këtë qeveri teknike që mos digjet Shqipëria apo jo? Ju thatë që në fillim që ju pasën dashur 3 vjetë kohë për të arritur të protesta e mbrëmshme. Unë para se të ndalem të këndvështrimi im për protestën e mbrëmshme, do dua së pari të uroj shërim të shpejt punojësve të policisë së shtetit në protestën e mbrëmshme që cilët janë lënduar, qytetarve të cilët morën pjesë të protestë dhe ka pasur dhe atë të lënduar, njëkohësisht i uroj jetë të gjatë dhe bebes i cili lindi në makinë për shkak të protestës. Për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, faktikisht protestat në çdo vend demokratik janë të shëndetshme, pasi paraqesin problematikat e tyre grupet e interesit kundrejt qeverisjes së një vendi. Po ta konsiderosh protestën e mbrëmshme mosbindje civile, më duket nonsens dhe nuk ka asnjë lloj logjike. Po të referohesh edhe vështrimit historik të shikosh se cilat janë mosbindje civile, në të gjitha rastet nuk përfundojnë asnjëherë me dhunë. Nuk mund të quhet mosbindje civile një protestë e cila fillon dhe mbaron me orar. Sepse ndërkohë që ka pasur deklarata që këto protesta do ta marrin dorë qytetarët, do ta përfundojnë kur duar qytetarët, në fakt nuk e morën dorë qytetarët, e morën drejtuesit e Partisë Demokratike dhe e mbyllën drejtuesit e Partisë Demokratike. Qytetarët kanë nevojë gjithsesi të drejtohen nga dikush, zoti Qefalia, për shkak të situatës kaotike në politikën e vendit që mbizotron prej kohësh, ata herë pas here bëhen edhe apatik, kështu që kanë nevojë për një shtys. Absolutisht që kanë nevojë për një shtys, se mira do ishte që këto protestat të organizohen nga grupe të cilët nuk janë politike, nga grupe interesi, nga njerëz të cilët kanë pak kënaqësi për drejtime të ndryshme, por nuk mund konsiderohet proteste qytetarëve kur është marrë dhe fillon protesta me drejtuesit politik dhe mbyllet përsëri te Partia Demokratike. E veçanta e kësaj proteste ndryshe nga herë të tjera, kjo natyrisht nuk ka të bëjë edhe një herë me një protestë e cila duhet përfundonte tamam ashtu si që nisi, me pakënaqësi qytetarëve, sepse unë ju kam ndjekur juve dhe duhet të komplementoj median, por edhe juve që keni qenë live, e cila ka transmituar në mënyrë drejt për drejt gjithë shka që ka ndodhur në protest. Normale, në momentin e parë, pa tjetër që prezenca është një tregus, por në rastin konkret, kjo prezencë nuk është ajo prezenca që paska dashur kaq kohë prej 3 vjetësh për të organizuar Partia Demokratike. Kështu që në këtë kontekst mendoj që për te mënyrës dhe dakordësisë për të pasur protesta, sepse edhe ne kemi qenë në opozitë, edhe ne kemi bërë protesta, por nuk kemi bërë protesta të tilla që të vëm tek subjekti politik, të vëm tek Partia Socialiste. Cila është arsyeja pse duhet shkonim te Partia Socialiste? Për të treguar që kjo forcë kështu veproi dhe me datën 8 janar te partia vet për të djegur për çfarë. Kjo nuk jep edhe impaktin pozitiv dhe të qytetarët dhe tek ato që marrën pjesë në protestë, sepse pavarësisht ndasive politike ne kemi edhe përfaqësues njerëz të cilët qytetarët takojmë dhe ndoshta kjo pa mossaktimi dhe mosdhënia një rendi se si do veprohet kushtetuta, si do veprohesh në rastin konkret mbështetur kushtetut, kjo protest nuk është realizuar, pra nuk ka pasur një fill dhe një mbarim që thuash se vetëm fillimi, kjo është e qartësuar prej
prej deputetëve opozitar. Ky është vetëm fillimi i mosbindjes civile. Pse është e rëndësishme? Po më që prekët këtë çështjen e djegjes së hyrjes së Partisë Socialiste. Pse shkuat aty zoti Baçi? Dhe që u ndërpres për ta. Para se të kalosh, lutem, domethënë duhet të them edhe diçka. Them se në kushtetutë dhe në ligjet shqiptare është parashikuar shumë mirë që e drejta e protestës është për secilin individ apo grup interesi për të protestuar në të drejtën e saj. Dhe prandaj njoftohen dhe organet e rendit, të cilët marrin masa që protestat të shkojnë në mënyrë normale. Po fakti që nuk ka pasur të përcaktuar një rend se si do vazhdonte protesta, s'ka pasur informacion. Nuk ka pasur informacion të deklaruar, sepse besoi edhe nga vetë përfaqësuesit e lartë të Partisë Demokratike vetëm një grup. Unë nuk e kam parë shumë individ deputet Partisë Demokratike që t'jenë në krye të protestës. Po vajtet e një subjekt politik për mua është nonsens, nuk e di cila ka qenë arsyeja dhe motivi që kanë dashur për cilën të qytetarë. Përse ndalua tek Partia Socialiste? Ne kemi ndaluar tek Kryeministri Edi Rama. Nuk ekziston Parti Socialiste. Kryeministri Edi Rama e ka zyrën në Kryeministri si kryeministër, si kryetari i partisë e ka në seli. E ka në seli. Rama, tashme e kemi thënë me 10 herë, ka uzurpuar të gjitha pushtetet. Mua më vjen keq. Me gjithë respektin që mund të kem për zotin Qefalia, nuk ekziston një parti socialiste ku ka vendimarrje kolektive, po ka një njeri të vetëm që quhet kryeministri Edi Rama, që i ka vendimarrjet. Po të vini re, dhe qeveria Edi Ramës nuk përbet më nga deputet të Partisë Socialiste, po nga individ që i përzgjedh zoti Rama. Kemi plotësuar një kërkesë tuaj për të pasur qeveri teknike. Në përgjithësi Rama i vendos vetë gjërat dhe ne kemi punë me çdo institucion që e ka uzurpuar Rama. I vetëm institucion që është i pa uzurpuar nga kryeministri Rama është opozita dhe Partia Demokratike paseri themelimit të saj, e theksoj, paseri themelimit të saj dhe bërjes kryetar të Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berishës. Dhe institucionet e tjera janë absolutisht nën urdhrat e tij, në shërbim të tij. Partia Socialiste, deputet e Partisë Socialiste, për mendimin tim, duhet të distancohen nga veprimet arbitrare të këtij kryeministri. Duhet të distancohen nga ndalimi që u bëjnë deputetëve të Partisë Demokratike për të hyrë në parlament, duhet të distancohen nga urdhrat e kryeministrit që firmosin kërkesa për përjashtimin e pothuaj gjysmës grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kanë gjetur një marifet të ri tashmë për t'i molepsu, për t'i bërë pis deputet e Partisë Socialiste. Më përpara, zonja Nikolla thjesht mirte vetë vendim për përjashtimin e deputetve, tashmë kanë bërë një regull tjetër ku deputet të veçantë, rreth 10 deputet, më shumë se 7 deputet, firmosin për përjashtimin e Luan Baçit dhe me radhë gjithë deputetve të Partisë Demokratike. Dhe tjetra, në hyrjen që bëjnë në parlament kur ne vemi, pavarësisht se e shkelin rregullore me të dy këmbët, na jep të drejtën rregullore edhe pas përjashtimit të palishëm që këta bëjnë, kemi të drejtën për 2 ditë të ankohemi tek Byroja e Kuvendit dhe ne duhet futemi në parlament atë ditë te Byroja e Kuvendit brenda 48 orëve të bëjmë ankesën. Në fakt, garda merr një urdhë dhe nuk na lejon të futemi brenda. Futen vetëm deputetët e Partisë Socialiste, bllokojnë edhe deputetët që janë të papërjashtuar dhe a e dini justifikimin që përdorën në herën e kaluar, nuk kemi skaner këtu që juve t'ju kontrollojmë, ndërsa deputetët e Partisë Socialiste futeshin pa kontrolluar. Po dhe ata që ishin papërjashtuar, pa thyer rregullin ishin. Pse ata duhet kontrolloheshin në skaner dhe deputetët e Partisë Socialiste mund të futeshin pa kontrolluar? Pra, është krijuar psikoza që parlamenti është i Partisë Socialiste, i deputetëve të Partisë Socialiste, deputetët e tjerë nuk ekzistojnë. Kush e krijon këtë psikoz? Vet ju politikanët e krijoni se. Vet kryeministri Rama. Nuk besoj që beson. Kryeministri Rama dhe psikoza është krijuar tek garda, është krijuar tek deputetët e Partisë Socialiste, pra nuk janë në gjendje të dalin nga garda. Garda bën detyrën zoti Baçi, nëse aty digjen. Jo, garda nuk bën detyrën, shpeshherë garda vepron me urdhra të ditës që u jepen nga komandanti i gardës, që i merr nga kryeparlamentarja dhe kryeparlamentarja nga kryeministri, se nuk ka rregullore që të pengoj deputetin të futet brenda kur jam në proces gjykimi, qoftë dhe gjykim të gabuar. Ne jemi në proces gjykimi dhe kemi drejtën e ankimimit. Brenda 48 orëve i do të çojmë në biron e kuvendit. Ne nuk duhet të pengohemi të hyjmë në kuvend dhe pastaj kur të bëhet masa vendimtare, këta nuk duan t'ja dini këtë drejtim. Pra parë në këtë këndvështrim, unë mendoj se shkelet regulloria, shkelet ligjet, shkelet kushtetuta, vajtja të selia e Partisë Socialiste, kemi vajtë e Edi Rama dhe nuk kemi punë me deputetët e Partisë Socialiste. Po pse shkuat e Edi Rama si kryetari partisë, do më thënë ju? Shkuat e Edi Rama si kryeministër, edhe Edi Rama si kryetari Partisë Socialiste, edhe Edi Rama si kryetari bashkisë,
Terion Veliaj, se i qani Jalin e kanë fjalën deputetëve socialistë për mënyrën se si drejton ata kryetari i vet. Po jo, po nëse shkoni te Selia e Partisë Socialiste, shkoni te kryetari i Partisë Socialiste apo jo? Kryetari i Partisë Socialiste. Nëse shkoni te kryeministria, shkoni te kryeministri i vendit. Po te kryeministri i vendit, atë te kryetari i Partisë Socialiste, se është ky kryetar që është kryetari i Partisë Socialiste, është dhe kryeministër, është edhe kryetar bashkie, i ka uzurpuar gjitha pushtetet. Dhe tek çdo institucion ne duhet vemi se tek çdo institucion është Edi Rama që komandon, që urdhron, që dhe, pengon demokracinë dhe lufton opozitën. Kur shkoni te Partia Socialiste, përpiqeni të kthjelloni deputetët e Partisë Socialiste, kolegët tuaj. Të sensibilizojnë, po edhe kolegët e Partisë Socialiste. Po mundohen të ju ndihmojnë në një farë mënyrë. Por me lejoni, të shtojtë diçka kur thatë që për sjelljen që bën opozita dhe sjelljen që bën majoranca dhe si do të vazhdoj ky aksion opozitar. Ky aksion opozitar po e përsërit dhe po e përmend përsëri, do të vazhdoj, se ka vazhduar për 3 vitesh, absolutisht, mosbindja civile. Flas për mosbindje civile. Do të vazhdoj, mosbindje civile. Mirëfilli, zoti Baçi, mirëfilli mosbindje civile, për të cilën zoti Berisha tha që nis dhe nuk ka kthim pas. Fare. Po që u thye kjo mosbindje civile, se kur e bashkiakët opozitar shkuan takim me Ramën. E dini besoj. Absolutisht jo, nuk Berisha kërkoi që edhe pushteti vendor të ishte pjesë e mosbindjes civile. Nuk quhet thyerje. Ata e thyen, ishin në takim me kryeministrin. Mund të vënë në takim se ata janë drejtues të pushtetit lokal dhe kanë të bëjnë direkt me elektoratin e tyre, me qytetarët e tyre, dhe kjo nuk thyen mosbindje civile, por të gjitha ata drejtues të pushtetit lokal, të Partisë Demokratike kanë qenë pjesë e mosbindjes civile që filloi mbrëm dhe do të vazhdoj pafundësisht deri në realizimin e atyre kushteve që janë të domosdoshme për shqiptarët. Jo kërkesë e Partisë Demokratike, më lejoni ta çoj deri në fund shumë shkurt, jo kërkesë e Partisë Demokratike, kërkesë e qytetarëve, e drejt e qytetarëve për të votuar të lirë të ndershëm. Të kërkojmë neve, të votojmë në mënyrë të lirë, të ndershme, mos na manipulohet vota, mos të pengohemi. Kaç kërkojmë, nuk është kërkesë as tek e opozitës e Partisë Demokratike, është thjesht një drejtë e jona që nuk duhet na mohohet dhe që po na mohohet nga ky kryeministër. Okej, zoti Shevalia, po ju ndihmojnë kolegët? Shiko, jo, kolegë, në fakt për te konsideratës që ka pasi është një kolegë me përvojë dhe e kuptoj të drejtën e tij për të protestuar ndoshta edhe këtu në studio. Po doja t'i thoja kolegut që vajtjet e Partia Socialiste e juja pas ka qenë për efekt për të çliruar socialistët ka Edi Rama. Gjë që më duket nonsens. Për t'ju përgjigjur pyetjes dytë, thoni që në seancat parlamentare pengoheni nga deputetët, pengoheni nga garda, nga kryetaria e kuvendit. Fakt nuk është kështu. Ne jemi atje në kontakt, jemi përpara se me qenë edhe deputet, jemi dhe njerëz, dhe i kemi parë mundësinë që ju jeni futur në sallë, keni nxjerr karriket, keni kryer ato veprime. Veprime të cilët janë demonstrative dhe është në të drejtën tuaj të protestojë secili deputet. Por nuk mund të thuhet që ju pengoheni sepse qenia juaj në sallë është shumë eficiente mendojun për qytetarët që t'ju vinë më pas. Nuk është ardhja dhe për të ardhur juve në pushtet nuk mund të vini vetëm thjesht duke djegur, duke shkatruar, vetëm djegeni bër djegjen e koshave të plerave apo të tabelave, reklamave apo të stacioneve të autobusit. Pra keni kryer veprime të cilët nuk është se qytetarët ju ndjekin. Por asnjë nuk jesh i bindur. Qytetarët do të dëgjoj deri në fund se protesta kemi bërë edhe ne. Po deri në momentin të lutem ta mbaroj. Ju keni djegur deri në momentin të lutem të dëgjoj deri në fund. Deri në momentin e organizimit të protestës, se kemi bërë edhe ne protesta dhe un jam deputet me përvojë, kemi organizuar protesta në disa raste kanë dalë edhe për te kontrollit ton, deri në momentin e organizimit protestës ka një farë euforie, euforie e cila vjen nga leadershipi politik i juaj, nga drejtuesit politik, nga deputetët, nga drejtuesit nëpër zona. Por problemi nuk arrin të marrë përgjigjen e duhur në momentin kur përfundon protesta. Përfundimi i mbrëmshëm i protestës, përfundimi i mbrëmshëm i mosbindje civile, përfundimi, po e quaj ashtu si që konsideroni juve, përfundimi i mbrëmshëm i mosbindje civile, kishte ca rezultate të cilët nuk është se dhan ndonjë pakt shumë kryesor të qytetarët tuaj të cilët ju ndjekin nga pas. Shumë fare, madje. Ti jesh i bindur që qytetarët kërkojnë të tjera gjëra
për t'ju votuar dhe për t'ju ndjekur nga pas. Pa merak, dhe kjo është një mundësi e cila do shikohet në zgjedhje. Kërkesat tuaja për qeveri teknike ndoshta janë kërkesat të drejta sipas gjykimit tuaj. Ju pse se pranoni? Por këto kanë një bazueshmëri ligjore, cila është arsyeja. Kjo mazhorancë është në krizë, e cila duhet kërkojë, nuk ka numrat, nuk ka vot besimin që duhet kalojë qeveri teknike. Është kompromituar, pra thonë ata. Nuk ka të kompromituar. Po nuk mundesh, keni dhënë shembull, nuk mundesh, nuk mundet opozita, opozita që sa përfundon ditën e zgjedhjeve, ta mbaroj logjikën do t'ua lej drejtën juaj. Shembull për mos zhvillim zgjedhje të lira të ndeshme. Që ditën që shpallet rezultati i zgjedhjeve, kur përfundojnë zgjedhjet parlamentare, opozita është në drejtën e saj të mos e pranojë këtë qeveri. Në rast se juve ju kanë votuar 600.000 ose 650, këtë subjekt politike kanë votuar 800.000. Atëherë si do ju themi ne për si rezultat në fund fare demokracia përkthehet me numra? Një pyetje të thjeshtë, në 2013-ën, pse ne i pranuam zgjedhjet? Humbëm dhe pranuam zgjedhjet. Por në gjitha rastet i keni pranuar se fakti që i keni marrë... Absolutisht jo. Luam sot përfaqësuesi tuaj të Partisë Demokratike kanë qenë takim me kryeministin, ata shumë mirë gazetarë. Arritëm në vendimin ton absurd po të braktisjes së parlamentit, të braktisjes së parlamentit. Po pra, i bëm zgjedhjet vetë, i bëm se ishte qeveria dhe pranuam humbjen. Dhe pranuam humbjen, pse? Se ashtu votuan qytetarët dhe absolutisht po. Dhe pas 2013-ës nuk janë bërë asnjëherë zgjedhje të drejta të lira të ndershme, të manipuluara dhe të parafituara nga Partia Socialiste. Kjo e vërtetuar dhe nga organizma ndërkombëtar, jo thjesht e thot Partia Demokratike, parë në këtë këndvështrim, boll është boll, mjaft është mjaft. Për këtë arsye, 2025, a nuk do ketë shansë... Po Fredi Beleri përfundoj në Burg, jo një nga socialistët për... Pikërisht pra, dhe Burgosja Fredi Beleri është një shëmbull, është një shëmbull i veçant, ku ky kryeministër nuk lejon fitore në opozitës. Fredi Beleri ishte përfaqësues i opozitës dhe fitoj e duke qeni Burgosu, u numruan votat dhe fitoj. I skenuan në mënyrë të turpshme atë marifet gjasme të vjedhjes e të bljerjes e votës për të futur brënda në Burg. Kjo është e pafalshme dhe e pa imagjinushme. Pra, kjo është interpretimin që jep ju. Po ju them dhe një fjalit vetme. Ngjarjes. Nuk do të ketë shansë, zero shanse, që 2025-a këtyre të përsëritet dhe të marrin në tavolinë fitoren dhe të bëjnë atë që kanë bërë në këto zgjedhje. Fillojnë mbrëm dhe nuk do të ndaloj. Nuk kërkojnë fitore në tavolinë, nuk kërkojnë asnjë privileg dhe asnjë nder, kërkojnë zgjedhjet lira të ndeshme. Kërkojnë që kjo qeveri mos të fusë duart te kutit e votimit, kjo qeveri mos të fut duart, hundët, gojën, veshët, sytë, te qytetarët, duke i manipuluar, duke i vjedhur ata. Pse garanton po qeveria teknike nga kush do organizohet, kush do i vendos tek një tjetër? A do i vendos politika? Qeveria teknike, jo, nuk vendos dy partit kryesore për të vendosur ata njerëz që do të përbëjnë qeverinë teknike. Atëherë kush ma garanton mua që nuk do të jenë prapë të përhyer edhe këta teknicien? Një qeveri teknike, ja po ju them unë, një qeveri teknike. Si qytetare flas. Të lutem, një qeveri teknike me njerëz teknik, me intelektual që nuk merren me politikë dhe e para, që janë me një mandat të kufizuar, e dyta, që nuk kanë më të drejtë të merren me tendera, me emërime në punë para zgjedhjeve dhe pushime nga puna para zgjedhjeve, është e kufizuar në aktivitetin e vetë. Kemi një shembull Makedoninë e Veriut që e aplikon dhe shumë shumë e suksesshme. Kemi një shembull edhe Greqia që është me një demokraci shumë të zhvilluar dhe me njëherë sa herë ka zgjedhje ka një tjetër qasje qeveria dhe një tjetër krijim të atyre që merren me menaxhimin e zgjedhjeve. Vetëm kjo do të bëj dhe atëherë ne do të jemi ata që do të pranojmë verdiktin e sovranit, absolutisht. Por të pranosh verdiktin e sovranit me ndryrjen e qeverisë dhe me kryeministrin Edi Ramën është e paimagjinueshme. Është e paimagjinueshme, është e pabesueshme dhe absolutisht. Po ju a them që nga Partia Demokratike nuk ka për të pranuar asnjëherë që të futemi në zgjedhje me Edi Ramën. Pra nuk do futeni. Nëse s'pranohet qeveria teknike, ju nuk do të futeni në zgjedhje. Do pranohet qeveria teknike dhe nuk futem me Edi Ramën, po them se do ketë qeveri teknike, do ketë çdo lloj mënyre për ta detyruar. Socialistët nuk e pranojnë qeveri teknike. Ju çfarë do të bëni? Nuk do të hyni në zgjedhje. Ne do të hyjmë në zgjedhje me se s'bën bojkot zgjedhjes. Edhe me këtë qeveri, nuk ka bojkot zgjedhjes. Nuk ka. Se ne kemi në statut, e kemi sankcionuar në statut, por nuk ka shans që ne të pranojmë Edi Ramën për kryeministër që të bëjë zgjedhjet.
se është një lloj që të pranosh humbjen para se të futen zgjedhjet. Okej, t'i japim pak zotit Shefalia që ta ndajë. A shumë i ka të mëruar leadershipi i Partisë Socialiste, këto sa që vërtet kanë frikë që të ballafaqohen me zgjedhjen. Në fund fare në pushtet vihet me zgjedhje. Me zgjedhje. Për të marrë shembullin që juve merrni Maqedoninë. Natyrisht ka një praktikë në Maqedoni e cila është miratuar me konsensus gjitha paleve. Edhe këtu, nëse përfundojnë zgjedhjet, patjetër pas 4 vitesh patjetër që mund të vendoset edhe mund të ndryshohet. Por nuk mund të bëhet në saj të problemeve që keni juve si opozitë. Këtë problem nuk e ka kjo mazhorat. Problemin e kemi me ju. Ju thoni, ja, unë dëgjova. Ju thoni që qeveri teknike. Ku ka më qeveri teknike që ka sot kryeministri Rama? Ministrat kryesor, ministrat më le ta mbaroj deri në fund. Ministrat kryesor të saj janë ministri mbrojtjes, ministri i brendshëm, ministri financës, ministri i jashtëm. Nuk janë deputet. A imagjinoni dot kur qeveristët juve të linin ministrinë e brendshme ndaj një individi që është profesionist? Kjo që në këtë kontekst unë mendoj, Ola, që kriza nuk është tek mazhoraca. Por? Kriza është tek opozita, sepse ne kemi dëgjuar përfaqësuesin e zotit Baci, zotin Basha kur drejtonte, që ne do djegim goma, do thymë xhama, do bëjmë vetëm barikad që do hyjë ministri i brendshëm në ministri, do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Në fund fare arriti që tifusi ca përfaqësues në kabinetin qeveritar dhe të merrte një rezultat siç e mori në 2017. Tani pse se pranoni? Nëse këto kërkojnë sërish, po pse do ta pranojnë? Ju e pranuat në 2017 në qeverinë për Bashkën. Po cila do jetë arsyeja? Sa do ju themi ne atyre qytetarëve që në 2021-shin i kanë dhënë mandat kësaj qeverisje deri në vitin 2025. Deri në shtator të vitit 2025, zoti Baçi, unë e shumë deputet të tjerë kanë mandatin të marrë nga qytetarët. Dhe ne nuk mundemi tani të them me qenë se ka kërkesa opozita. Ka kërkesa opozita, pa tjetër të ullet në tavolinë e bizetimeve, të kërkoj arsyet që për të pasur zgjedhje të ndeshme, të nësishë ndryshuan kodin zgjedhor. Pse ishin dakor të ndryshonin kodin zgjedhor? Sepse ne kishim mendim tjetër për listat hapura. Këto donin pikërisht për të rregulluar balancat brenda subjektit tyre, kërkuar që listat të jenë pjesa më e madhe të jenë të mbyllura. Ju e pranuat. Absolutisht po. Në kauzën e mazhorancës ka qenë që listat të jenë të hapura. Ju kishit frikë të bëni të hapura, i donin që të bashkoheshit ca të lulit, ca të tuaj, edhe të ishit. Nuk flas për ju se ju keni qëndruar konsekuent asaj atij subjekti që keni pasur. Flas për përfaqësues të tjerë. Deri këtu jo, të pak në mos dizinformojnë publikun, Partia Demokratike ka qenë për listat e hapura dhe vazhdojnë tjetë për listat e hapura, ma dje lusim që gjukata kushtetuse në bas të ankimini kanë bërë disa parti të vogla, tari, kthej dhe talej në gjendje të lirë që listat e hapura të jenë të aplikushme për këtë doj. Po kaluan 6 muaj për azje, nuk hynë më në fuqi pasaj hynë për zje dhe tjera. Për kodin zgjedhor, që zoti Qefalia je përmend tu me pak duke bërë diversion, është të drejtën e ti, të më lejoj ti them që absolutisht ka qenë vetëm një nga arsyet që ne kemi pranuar që ai kod zgjedhor të miratohej dhe me votat e opozitës. Po tani, të dy palët thoni që pas kemi dashur listat të hapura dhe të dy palët rat në ujdi me njëri tjetrin që të votoni ndryshimet në kodin zgjedhor, me gjitha pjesë të listat të hapura, nuk se keni ndruar asnjëherë qarkun. Jeni qarkun e thjerit. Apo jo, është kështu. Po, je deputet që s'ke lëvizur asnjëherë, je ballafaquar për herë atje. Dhe aty do vazhdojmë të ballafaqohemi. Ndërkohë, ky kod ti jep ti minimizon shanset. Jo vetëm për ty, po edhe për mua dhe për gjithë tjetrës, pasi ju vendosët po nuk ka, sepse pjesa e sigurt e listës nuk krijon shumë shanse për këto. Dhe pikërisht e vetmja mundësi dhe këmbgulja që ka qenë e Partisë Demokratike ka qenë pikërisht për të bashkuar grupet e Bashës me grupin ekzistues siç janë. Po ju pse e pranuat nëse kjo ju cënonte? Po ne ai kod nuk kalon vetëm me votat e mazhorancës. Ne duam që të hyjmë në garë me rregulla të barabarta. Dhe këte i bëjë dhe apel, unë nuk jam ndojë përfaqësues i lartë i Partisë Socialiste, për jam deputet me përvojë, dhe kërkoj që për të pasur rregullat të sigurta dhe për të hyrë në një garë të ndeshme, të ullet dhe të kërkojnë çfarë kërkohet, si që është vendosur në kod që nuk do ketë marje në punë 4 muajt e fundit, apo nuk do ketë zhvillime, ankante, tendrat 4 muajt e fundit. Po ato i ka ligji më shumë, po pra pikërisht hajtë të shtrojmë të vejmë me ligjë, po nuk mund të vejmë ne me kërkesën tuaj, se thoni unë dua të njëse me teke qeveri teknike. Po sigur të ndodhi, zoti Baçi, që fill pas zgjedhjeve,
pjesa humse të kërkoj po të njëjtën gjë, dua qeveri teknike. Sepse zgjidhet pikërisht pra qeveri, ja të lutem, qeveria teknike kur kërkohet dhe ne nuk kërkojmë qeveri teknike për to zgjedhje. Kjo duhet të jetë. Po ju e kërkoni për çdo palë zgjedhje. Kjo duhet të jetë për çdo palë zgjedhje qeveri tani 3 muaj, 6 muaj para zgjedhjes zoti pat. Që po e kërkojnë tani. Po kërkojmë mbas 2025. Jo, jo, jo. Pas 2025 kemi 4 vjet që po e kërkojmë dhe kjo kërkohet me se s'bën përzgjedhje 2025 që largohet zoti Basha dhe të vazhdojë në çdo palë zgjedhje qeveri teknike që dhe kur të jetë Partia Demokratike në pushtet dhe kryeministri të jetë Partia Demokratike nuk kërkohet 6 muaj para zgjedhjeve. Dhe kështu e ka shembull me ju, ju thatë ju kur nisi 2025-s, tulen palët, bin dakord shumë mirë do jetë që të ketë një rregull tillë, por nuk bëhet tani, jo më bëhet tani, është e pamundur. Zoti Qitali është e pamundur teknikisht për tu realizuar, nuk ka kohë. Ja pse është e pamundur? Ka infrastrukturën e duhur. Sepse qytetarët kur kanë votuar në 2021, shikoj, edhe këtë për një mandat 4 vjeçar. Dhe nuk mund t'ja ndërpresësh mandatin sa i Zoti Qitali. Sepse ka probleme opozita. Ju lutem, ju lutem, një sqarim të vogël këtu. Nuk ndërpritet mandati me krimin e qeverisë teknike. Po si ndërpritet? Absolutisht. Ne kemi 4 vjet më, kjo mazhoranca ka. Po ja ndërpret sepse qeveria është produkti i deputetëve fituar në zgjedhje. Jo pra jo, jo pra jo, ja minut. Qeveria teknike krijohet për zgjedhjet. Deputetët vazhdojnë mandatin e tyre në parlament, gjithë aktivitetin e tyre nuk do të presidojnë mandatin. Do ketë dy qeveri. Po jo më pa jo, qeveri s'është që qeveri pra, teknike. Pra ka një qeveri që do merret vetëm me organizimin e zgjedhjeve dhe ka një qeveri tjetër që do merret me të gjitha punët e vendit. Jo, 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 nuk është se e keq interpretoni. Një qeveri ka, por ajo qeveri nuk ka më nevoj që parlamentit të mblidhet dhe të prodhoj për sëri ligje që t'i zbatoj pra, e qeveri. Praktikisht ndërpritet mandati, pra, pra të të që po thotë, zoti Qefalia, sa nuk do të funksionoj. Nuk ka ndërprerje mandati, por ajo qeveri, ligje që do prodhojnë deputetet, i shikon mirë se si i zbaton. Pra nuk është më nën komandën e mazhorancës. Ky është problemi. Pse vemi lart ne mu, ne kemi shembuj. Kemi Maqedoninë e Veriut. Po Maqedonia e ka marrë para se të fillohet të zgjedhet, më e kanë marrë momentin 4 vjet përpara pra. Po edhe ne 4 vjet kemi që po kërkojmë. Përfundojnë zgjedhjet e 2025. 4 vjet kemi që po kërkojmë. 4 vjet kemi që po kërkojmë. 4 vjet ju keni kërkuar largohet Basha. 4 vjet kemi kërkuar, jo më bes, kemi Bashën, Bashën kishin problem tonë të brendshëm ne. E investuat ju për tu marrë ne me atë punë, ja dolët në një farë mënyrë, nuk ja dolët dot deri në fund, se ç'bëhet dot Partinë Demokratike. Sot e kini opozit të vërtet dhe kjo ju frikson dhe ndaj kërkoni që në tavolin të mirni të gjitha ato që farë nuk ju takon. Kjo është arsyeja që ne kemi ndaluar protestat dhe kemi thënë mos bindje civile. Kjo është arsyeja që themi mbrëmi shtetet në fillimi. Kjo është arsyeja që keni për të parë do të përballeni me gjithë popullin opozitar dhe nuk do kini shansë që të bëni atë që keni bërë më. Se i bie kjo punë ne ose jemi ose nuk jemi në zgjedhjet e 2025-s. Dhe ne nuk mund të zhbëhemi nga ju. Çdo më thon, ose jemi ose s'jemi. Po pra, kjo si s'do jeni fare në zgjedhje. Tani dëgjoje mirë dhe i them, që të them unë. Në qoftë se ne do të ndalojmë mos bindjen civile, ta them shqip dhe avash që ta kuptoni që mos ta keq interpretoni dhe në media, siç është bërë zakon për të bërë lajm atë që s'është lajm. Kemi thënë që ne ose jemi ose nuk jemi dhe po e them prapë. Pse? Se do të futemi në zgjedhje si të barabartë në zgjedhjet lira të ndershme, të harroni që ju të futeni kështu si që jeni futë në këto zgjedhje për t'i paravjedhur zgjedhjet. Pra kjo është, ndryshe ju na shbëni ne, se për shbërjen tonë e bëni gjithë të punë. Dhe ne, në kjo se futemi kështu, futemi të shbërë, jemi të shbërë. Pra, kemi firmosur humbjen tonë që në hyrje të zgjedhjeve. Nuk mund të lejojmë gjithë të tilë, qytetarë nuk mund të lejojmë mbrëm pat mira e mira dhe tra mira qytetarë që u përgjigjen një thirrje brenda një jave të Partisë Demokratike dhe keni për të parë që do të jetë dy fishi i numrave në vazhdimësi dhe mosbindja civile do të shtrihet dhe të gjitha mjetet, mënyrat dhe format që janë nga më të shumtat që qytetarët janë krijuesi më i madh i mosbindje civile dhe nuk ka nevojë që ne të na bëjmë pyetje në studio, ndjes që ne të japim përgjigje se si do ta bëjmë të mosbindje civile. Pse? Se s'kemi ne... Sepse s'doni të thoni ju, jo ose pra, sepse jo ju... Jo pra, po mere përgjigjen. Edhe vetë jo, e bëni gjatë rrugës. Jo pra, jo pra, se thash pak më parë, po më të gjuat me vëmëndje, me shumë vëmëndje, ju të gjoj, qytetarët janë kryu si mëj mirë dhe mëj madhë
i mënyreve, mënyrave dhe mjeteve të mosbindjes civile. Po dakord, por janë në ballë të protestës janë... së djesh, më fal, po në ballë të protestës ne do së djesh. Po nuk ishin qytetarët pra. Zoti Baçi, kur ju bëj pyetjen, po, kam parasysh atë që pash dhe dëgjova. Në ballë të protestës nuk ishin qytetarët. Ishit ju, ishte grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i cili marshonte, ndalonte në përlokacionet që dëshironte dhe kishte pas vetes një grup zjarri që hidhte mjete pirotehnike në drejtim të institucioneve ku qëndronte. Mbaruat? Po. Kishte pas vetes qytetar të ndershëm, popull opozitar që kishin bërë të gjitha propozimet, që bënin të gjitha veprimet, ishin ata, ne patjetër do jemi përgjegjës bashkë me ta. Pra, në vazhdimsi, madje mund të shtoj edhe diçka tjetër në përplasjen e parë fizike, ishit prap ju. Pra, ishin patjetër, grupi parlamentar i Partisë Demokratike që po shtynte forcat e policisë. Nderuar, patjetër që ne do të jemi. Atëherë natyrshëm më lind pyetja, si do ta vijoni ju mosbindjen civile? Dhe unë natyrshëm po jap përgjigjen, janë qytetarët ata që do të vendosin hap pas hapi në mosbindjet tonë civile se kjo varet edhe nga sjellja e majorancës. Këto janë qytetarët që do vendosin. Patjetër. Pra, qytetarët do t'ju drejtojnë juve. Qytetarët patjetër. Ne do të ftojmë se si do të vijojnë. Po, dhe tjetra, qytetarët ta shtojnë pra. Kush ndërpron mbrëm? Tash do të pak. Qytetarët, qytetarët nuk ndërpren. Absolutisht. Dhe kur qytetarët ndaluan, praktikisht qytetarët sepse pan veprime të vështira. Qytetarët ndaluan dhe ne. Qytetarët i bën veprime. Ne vetëm në fazën e lartë. Qytetarët i ndoqën, në Qeveria qytetarët i ndoqën në të gjithë rrugtimin e tyre, në të gjithë marshin. Shikoj, në qoftë se ai ndaluan nëpër institucionet. Ta mbaroj dhe një fjalë tjetër. Dhe kjo do të varet, mosbindja civile dhe vazhdimi i aksionit ton opozitar i fuqishëm do të varet shumë nga sjellja e majorancës. Ç'do të thotë? Që do të thotë në qoftë se majoranca do të japi disa ministri heq dorë nga uzurpimi të gjitha pushteteve. Në qoftë se majoranca vazhdon të ngulë këmbë. Kjo do ishte qeveria përbashkët. Nuk është qeveri teknike kjo. Ta çoj deri në fund. Do të lutesh. Do të lutesh. Në qoftë se majoranca nuk do të përjashtojë deputetët e opozitës se i teket kryet parlamentares apo një grupi deputetësh përse se marrën karrike dhe i nxjerrin jashtë në mënyrë demonstrative dhe se digjen 20 karrike për të tërhequr vëmendjen që mos të digjen miliona dhe miliona euro të Bashkimit Evropian që vijnë për fermerët dhe i vjedh qeveria e zotit Qefalia, që mos të digjen miliona euro kilometër rrugë dhe të vidhen nga qeveria, por të digjen 20 karrike për të tërhequr vëmendjen dhe ne të përjashtojmë në parlamenti. Po këto se majoranca do të ndaloj, po jo me vuk, se majoranca do të ndaloj. Nuk ka dhunë më të madhe xheman, nuk ka dhunë më të madhe xheman ndaj pensionistëve shqiptar. Cili është mesazhi që treguat ju? Ti gënjesh me indeksin të çmimit ju duke hedhur monotop. 4.1% dhuna më e madhe që u bë pensionistëve. Indeksimi që i bëni 4.1%. Dhuna më e madhe që u bë fermerëve duke u vjedhë dhe fondet që vijnë nga Bashkimi Evropian, jo më fondet e qeverisë që ua japin. Si pas qefit të vetë, janë abuzime këto që themun. Nuk janë të vërteta këto që themun. Nuk janë të vërteta. Nuk janë të vërteta koncesione. Nuk janë të vërteta që Ilir Beqja është burg si hajdut i qeverisë tuaj se ka vjedhur. Nuk është e vërtet që janë në burg. Kushdo individ që janë në burg në filozofinë e kësaj majorance. Gjushi dhe ku diun se çfarë kryetar të tjerë bashkisë janë në burg. Ta dëgjojmë edhe zotin Qefalia. Ta dëgjojmë përgjigjen. Ta dëgjojmë përgjigjen. Nuk është dhunë, fjala jon, fjalë mund të më akuzoni dhe mua për dhunë se ngre zërin sot në studio. E ngre zërin se kam të drejtë. E ngre zërin se duaj që të dëgjojmë që këto të vërteta nuk i shpik opozita. Po dëgjojnë, po dëgjojnë. Por i thon Bashkimi Evropian. Po e marr si shembull, po e marr si shembull. Ju ngritët disa pyetje për kolegun tuaj. Shiko, të marrim përgjigjen. Është në drejtën e tij sepse në fund fare opozita drejtën e fjalës ka, pasi majoranca ka dhe ka dhe Jonin Xhamal nuk i gjanë. Ke drejtën e fjalës të flasësh, po të flasësh gjëra të vërteta. Thuash tani. Më thuaj një nga kjo majorancë ka bën rritjen e pensioneve 4.1%. Kaq indeksimi. Më duket nonsens. Po pse? Po këtu, po ju jeni intelektual. Është ndryshe rritja e pensionit dhe është ndryshe indeksimi. S'kini rritur pension fare. Po ju them zotri. Po s'kini rritur pension fare, pra atë po them. Kjo majorancë është indeksim dhe është si rritje. Do ta ndjekësh kjo majorancë patyshim që do bëj rritje të pensionit. Do bëj një lojë tani në prag zgjedhjeve. Nuk do bëhet ashtu siç e bëjnë disa përfaqësues të partive të tjera. Në prag zgjedhjeve për pensionet do të bëjnë 500.000 600.000 lekë. Ju do e shikoni që në fund dyfishim pensionesh do të bëj Partia Demokratike dhe kjo është po dëgjoj t'ia për kalkuluar
kjo është pjesë e reformës, rritja e pensioneve, është pjesë e një reforme që është artikuluar nga Partia Socialiste. Nuk do jetë më jemi lekshmjetër, si që keni dhënë dhe ju e kemi dhënë dhe në në, po do jetë një shpërblim, po dëgjoj e pra, do jetë një shpërblim, do jetë gati në pagën e pagën një mujore. Ndërko, kjo mazhorant e ka deklarat për para zgjedhjeve. Po para zgjedhjeve tani se çfarë ka vënë në plan Edi Rama që pensionistëve t'u jap një pagë pensioni vetëm për votën. Jemi gjatë gjithë kohës, jemi gjatë gjithë kohës në pensionistëve dy fushoni, dy fushoni çdo 2 vit, dy fushoni çdo 2 vjet, dy fushoni pensionin. Dyfishim, jo një pagë mujore. Po, dhe një pagë mujore për vlerë votën, për të harruar, një pagë mujore. E nxori zoti Qefalia këtu. Unë e nxora. Një pagë mujore, një pagë mujore për të vlerë votën. Për të vlerë votën e pensionistëve. Pra, ka 100.000 lekë, do të japë 100.000 lekë të tjera, ose ka 200.000 lekë, do të japë 200.000 lekë. Nuk janë vetëm Partia Socialiste. Pensionistët janë edhe të Partisë Demokratike. Janë edhe baballarët Edhe një pagë mujore, shpërblimi, shpërblimi, për çfarë do shpërblimi? Ja, po ta them. Ore, një minutë, kam një fjalë. Fjala shpërblim gatel. Të lutem shumë. Gjithë kjo gjë, fjala shpërblim. Që hajde të ulemi në tavolinë edhe të shtrojmë alternativa. Fjala shpërblim. Sa do të thotë? Pse shpërblemi? Dhe si e justifikoni? E kemi argumentuar me argument, Po unë doja një përgjigje. Unë dua një përgjigje, Fjala shpërblim, ku e keni gjetur që ju shpërbleni pensionistët? Janë lekët e tyre, janë para e tyre, janë nga sigurimet shoqërore që kanë dhënë. Se duhet i shpërbleni juve sigurinë zini paratë në xhepin? Po ju e dini, paratë e Edi Ramës janë ato që shpërbleni turistëve që kanë ardhur në Shqipëri. Ekonomia shqiptare është ajo. Fakti që ekonomia shqiptare ka psuar progres është një tregues që padyshim siç pati rritje të administratës shtetërore me pagë mesatare 900 euro, ashtu do ketë rritje edhe për këtë kategori. Madje absolutisht në vëmendje. Pra, i shpërblejmë ne, sigurin zera pra, Rama Lekë, zjo mërjo, është e drejta e tyre, janë parat e tyre. Ne, qdo 2 vjetë janë i zjedhe, zotri. Nuk ka nevojë për shpërblim pensionistët. Nuk ka nevojë për shpërblim pensionistët. Ju lutem. Ka nevojë për dyfishim që të rojnë... Po edhe dyfishim njërë... Sani do mbidhe një ditë, ju lutem. Për trefishim, ju lutem. Kjo mazhorancë do e bëj. Ju lutem. Kjo mazhorancë vetëm ka vjedhur. Po kjo do miliona euro. Çështje, do mbidhemi një herë tjetër dhe do flasim edhe për pensionistët e nderuar të këtij vendi, për cilët personalisht kam respekt maksimal, po jemi mbledhur këtu për të kuptuar se si do të përvijohet me mosbindjen civile. Dhe më that pak më parë që nuk është mirë që ju gazetarët të bëni këtë pyetje. Jo, në fakt, jo, është mirë sepse duhet ju më that, nuk është mirë. Jo, nuk është mirë ta bëni këtë pyetje se janë qytetarët që drejtojnë, apo jo? Është një pyetje që e ka përgjigjen brenda, thash, dhe na pyetën po i bën përgjigje. Gazetarja do të lutesh shumë gazetarët, un kam një respekt të jashtëzakonshëm dhe këtë e them me gjithë sinqeritetin tim, nga ajo dhe kam qenë një nga deputetët e Partisë Demokratike që s'kam refuzuar, vetëm kur kam përplasje orarësh të gazetarëve që më ftojnë, edhe duke bërë sakrificë që vi që nga fieri për të qenë nëpër studio. Faleminderit. Nga respekti që kam. Të bën edhe zoti Qefalia. Nga respekti që kam për gazetarët. Respekt maksimal për të dy ju. Dhe absolutisht kur thash pak më parë, thash se këto janë pyetje që e kanë përgjigjen brenda. Pse? Tani po na shpjegoni pra diçka më shumë se ju tani takime me qytetarët keni, se më tha që ju drejtojnë ata juve në mosbindjen civile. Po pra, atë çfarë ju kërkojnë qytetarët ju? Si do të vijojnë qytetarët me këtë mosbindjen civile dhe çfarë ju kërkojnë ju, duke qenë se ju jeni në ball të saj? Ne arritëm në një moment të mosbindje civile dhe të fillimit që bëm brëm dhe nuk e quajmë më protest. Dhe nuk është mbyllje ajo që ndodhi dje. Është fillimi, është fillimi. Ishte sa zoti Qefalia, nuk është mbyllje ajo e djeshme. Ishte thjesht fillimi, ta vazhdojmë lutem. Është vazhdim. Ta vazhdoj të lutem. Keni për të parë bojë të mirë që do t'ju pëlqej dhe juve, pastaj disa deputetarët më thonë disa kanë frikë se pse ai do të vinë, për çfarë? Ai çani halli shoh. Atëre më lejo të them. Hajde unë gjikoni mbi alternativë, bindni qytetarët dhe merrni votën. Protesta që filloi dhe quhet mosbindje civile do të vazhdoj me dhjetra mënyra dhe mjetet të tjera. Po ju them një gjë, gjatë kohës që ne organizonim protestat, shumë qytetar, popull opozitar, të pak në personalisht mua më kanë thënë dhe në disa protestat, para kësaj proteste, kanë thënë që nuk do të vijim në protest. Arsyeja u kanë thënë që pse. Se vijim aty, dëgjojmë fjalimet tuaja, mund të shikojmë nga televizori dhe ikim dhe nuk kemi nevojë më për dëgjuar fjalimet tuaja në protest. Por për çfarë keni nevojë? Duan ta shprehin vetë revoltën tonë
në protest që qeveria të dëgjoj, qeveria nuk dëgjon më thanë nga fjalimet tuaja, qoftë në parlament, qoftë në protesta, si do ta, qoftë në përstudio. Atër si, në shpënyrë, si do ta shpalosin ato pra, të revolt? Për e thash pak më parë, janë me dhjetra mënyra me mjete, me çdo lloj mjeti në mënyrë demokratike, që dëmi që shkaktohet, lutem, që dëmi që shkaktohet është simbolik përpara dëmit kolosal ekonomik dhe madhor që bën kjo qeveri. Dhe më mirë, dhe më mirë të humbasim një shishe ujë, të prishim të shishen e ujit këtu, të bidonin me ujë dhe të kemi, mos të kemi një dëm kolosal në gjithë këtë studio që të mirë që ju keni bërë. Pra, ne po gjykojmë, e thash pak më parë, djegje në 20 karrikeve dhe arritëm për pak, arriti Partia Socialiste ta bënte kaos të diskutojnë në për studio që u dogje 20 karrike, është bërë nami, sa është vlera e karrikes, bëri llogari vlerën e karrikes, çfarë dëmi ka psuar ekonomia e vendit tonë, dhe harrojmë 10 miliona euro të Bashkimit Evropian që i vjedh qeveria. Harrojmë miliona euro që derdhen rrugëve dhe 1 kilometër rrugë bëjnë 30 apo 40 milion euro kilometri, kur në Bashkimin Evropian është me gjysmën apo më pak se gjysmën e këtij çmimi. Harrojmë që pensionistët nuk blejnë dot ilaçet dhe parat derdhen lumë në koncesionet e shëndetësisë ku vazhdon akoma Komisioni Jetimor, ku kemi të burgosur dhe nuk kanë mundësi që të justifikojnë dhe të hedhin poshtë, ta kundrështojnë, që nuk kanë vjedhur në koncesionin me shëndetësi, se kanë njerëz të burgosur brenda, që nuk kanë vjedhur me subvencionet, se kanë njerëz të burgosur brenda, për që nuk kanë vjedhur me taksat e tatimet, se kanë njerëz të burgosur brenda, që nuk kanë vjedhur me kryetarët e bashkive, fondet e qytetarëve, se kanë kryetarët bashkish në burg. Okay, zoti Baçi, pra, ky është problemi që ne kemi. E kuptoj, tani, edhe njerë pra për t'ja sqaruar publikut, ju do t'a vazhdoni mosbindjen civile në të gjitha format e mundshme të saj, por edhe nëse ju nuk e arrini qëllimin final, qeverinë teknike, një minutë, po ta mbaroj pyetjen. Po nuk ka nëse. Po ta mbaroj pyetjen. Po kaq i bindur jeni që? Po nuk ka nëse, nuk ka nëse. Ka, jeni i bindur për këtë. Jemi të bindur se janë qytetarë të bindur, janë njerëz të bindur. Ne kemi socialistët këtu që thonë nuk ka qeveri teknike. Socialistët janë shumë pak në numër. Nuk duhet për qeveria teknike tani. Gjemali duhet të zbresi se ky është njëri bazës, nuk duhet t'ia heqim. Zbritë nuk është i vetmi që e ka thënë këtë. Zbritë po nuk është i vetmi nga socialistët që e ka thënë këtë. Në studio kështu do thonë ta. Po kur vjen atë te socialistët thonë që ore ne kemi mbaruar, se ne edhe socialistët ndershëm i kemi harruar, i kemi lënë pas dore, janë pak janë grumbulluar rreth Ramës, kanë mbledhur gjithë aparat, të gjitha mirat materiale, kanë mbushur të gjitha institucionet me kushërinj, me miq, me koleg, me kunetë, me punata. Pra nuk ka më profesionalizëm. Kështu që edhe socialistët ndershëm tashmë e shikojnë që kanë të bëjnë me një uzurpim të pushtetit nga një grup njerëzish. Mirë, ta mbaroj pyetjen. Nëse gjithmonë, nëse ju nuk e arrini qëllimin final qeverinë teknike, ju do t'hyni në zgjedhje apo jo? Patjetër do t'hyni. Ju do t'hyni në zgjedhje, sepse duhet sqaruar kjo për publikun. E para, e dyta, pyetja e dytë. Dhe pastaj mund të më falni zoti Qevalia, do t'ju jap më njëherë fjalën. Pyetja e dytë. A mos nuk është strategji e gabuar e ndjekur nga ju kur artikuloni tok fjalëshin se me kryeministrin Rama në krye ne kemi të humbur, e kemi të garantuar humbjen? Nuk kemi thënë që kemi të garantuar humbjen. Kemi thënë që nuk bëhen zgjedhje të lira të ndershme. Po pra, me Ramën. Jo, jo. Ja, kryeministër? Me Ramën kryeministër nuk ka zgjedhje të lira të ndershme. Ne kemi të humbjen, garantuar humbjen, humbjen e kemi të garantuar. Humbjen e kanë të garantuar ata, ne kemi të garantuar fitore. Edhe me Ramën. Ne në çdo lloj mënyre do të futemi në zgjedhje, por jo me Ramën kryeministër po them. Me Ramën kryeministër nuk ka zgjedhje të lira të ndershme. Ne do të bëjmë fjalësh, këtë po themi të dy. Nuk ka zgjedhje të lira të ndershme me Ramën. Okej. Por edhe me Ramën, populli opozitar absolutisht që është në një shumicë dërmuese që e mbyt. Por kjo do të kërkojë një mund djerës dhe një luft të madhe që me këtë njëri duhet përbalur fuqishëm dhe atëherë del dhe situata nga kontroli. Që dhe do të thotë? Që do të thotë që mos të dalë situata nga kontroli, që një njëri i vetëm mos të imponohet shumicës dërmuse të poplit opozitar, nuk mund të pranohet humbja nga një kryeministër i tillë. Pra këtë, çfarë do të thotë? Do të thotë më shqip se çfarë? Zoti Qefalia. Po, të themi ndryshe. E kuptova. Siç kështu siç e paraqet situatën, zoti Baçi i bie që zgjedhjet i pasat mbaruar, ju që keni shpallur fitus, tash ju po pristit përgatisni qeverinë e re për 2025-2030-2029. Në fakt është e kundërta. Partia Socialiste dhe kjo bashkëranc ka agjendën e vet me qytetarët.
dhe bashkëpunimi, natyrisht që ka pasur, pse jo, vrejtje, gabime, gjërat të cilët duhet me dojë mos duhet riparuar. Dhe këtë e bën vetë qytetarët, të cilët i vënë në dukje. Dhe kjo mazhorancë e ka të gjithë vullnetin e saj për të çuar Shqipërinë në bashkimin evropian. Dhe fakti që sa të negociata, fakti që këtu vinë përfaqësues të lartë, fakti që në Shqipëri zhvillohen samite, fakti që kryeministri Rama nderohet në çdo vend që shkon, drejton Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Pra, është ky kryeminist që na bën krenar se shqiptar. Ato janë formalitetet ceremoniale që i takon Radha Xhamal, nëse shqiptarët, zoti Baçi, nëse shqiptarët të vendosin me votë që kjo mazhorancë nuk do ta vazhdojnë me qeverisjen, patjetër që ta krijojnë. Po jo me dhunë, nuk mundet vihet, nuk mundet të detyroni një qeveri e cila ka mandatin e saj të rregullt të marrë nga qytetarët që ta largoni me dhunë, sepse nuk ndodh në asnjë vend demokratik. Po i themi as me Molotov, as me Tige, as me shkatrime, as me dhunë, me gjithçka. Që të evitoni gjithë këtë situatë që mund të jetë kaotike në vazhdim. Përse nuk e pranoni këtë qeveri teknike, e cila të nisë funksionimin, pse nuk bini dakord që kjo qeveri teknike të nisë funksionimin pak para zgjedhjeve në mënyrë që edhe mandati të mos digje? Sepse kriza nuk është, jam me dy fjalë që të mos bëj komend më, kriza nuk është e kjo mazhorancë. Kjo mazhorancë i ka të gjitha numrat, ma dje i ka numrat për të votuar projekt ligje dhe ligje të tjera. Ma dje, kriza është e kjo, ju e keni këtë hallë, ju kërkoni të vini me forcë në pushtet duke djegur, duke shkatruar, duke bërë. Faktikisht, ne po veprojmë përputhje me gjithë konventat europiane, me gjithë drejtat e njeriut. Pse jo, kjo në filozofinë e kësaj mazhorancë është që sistemi i drejtësisë funksionon. Po kur ka ndodhur ndonjëherë zoti Baçi që të jetë në bankën e të akuzuarve së vendit kryeministri, ministri, kryetar bashkisht? Me këtë po vullneti i kësaj mazhorancë, pra, kjo, po gjithë qeveria, po nëse ka shkelur, po pra, dhe do ketë abuzime, e gjithë qeveria të shkojë atje. Po mirë, si ka mundësi? Nuk do. Ka vjedhës vend kryeministri dhe nuk digje kryeministri. Këtë gjë bën kjo mazhorancë, pra është vullneti i kësaj mazhorancë që ka ndërmarrë reformën drejtësisë, se ishte për ju. Por ju do e kishim me të qesitë të levat për të shkatruar subjektet tuaja. Zëvendës kryeministri thatë është e banka e akuzuarve, me gjithë sështë banka e akuzuarve, se është narrati. I keni dhënë narratin atia. Kryeministri nuk dinte gjë fare për zëvendës kryeministrin dhe gjithë ministrat që ka në burg. Pra ky kryeministri që ka i ndershëm, kur gjithë qeveria e tij që ka e korruptuar, dhe gjithë qeverinë e tij pastaj e bëri me njerëz jashtë partisë, se s'ka më besim të deputetët e vetë të Partisë Socialiste, i kanë nxjerrë nga loja, i ka thënë rrini aty në përkarrike, dhe gjithë ministrat që Xhamali tani e quan si qeveri teknike gjasme, ja ku e keni si qeveri teknike, në fakt ata janë njerëz individual të ftuar nga Rama, personal të Ramës, të përzgjedhur të tij, të përzgjedhur të tij për këtë punë. Kështu që është e pa ndodhin edhe të tilla gjëra. Po, pyetja që kam për ju, ndjes zoti Qevalia sërish. Tani ju e keni kryetarin në arrest shtëpiak, të pandehur, të akuzuar për korrupsion. Kërkohet mosbindje civile prej tij. Dhe ai i pari nuk e thyen arrestin shtëpiak. Pse? E para, e dyta, kjo akuzë që ai ka, ky realitet me cilin ai ndeshet prej një kohë gjatë tashmë, ju penalizoni ju të tjerëve në zgjedhje? Po e filloj nga e dyta. Po. Pa tjetër që na penalizon, unë personalisht e kam thënë dhe vazhdoj të them, madje na penalizon dhe na penalizon shumë, pavarësisht në i kolegë tjetër mund të ketë dhe mendim tjetër, për mendimin tim, penalizimi shumë i madhë për Partinë Demokratike me mosqenjen e kryetarit Partisë Demokratike, madje kemi ndjerë dhe në këtë periudhë, mosqenja e tij në parlament ku ishte një zë i fuqishëm, i pa përballueshëm, dhe në teren po se po, kjo është dhe një nga arsyet, madje për mendimin tim, arsyeja kryesore për demokratë, për antarët e Partisë Demokratike, për 44.000 antarët e Partisë Demokratike kanë votuar për kryetar, për të futur një mosbindje civile të vazhdueshme, kryetari i Partisë Demokratike duhet të jetë aty ku ka vendin, në parlament të misioni vet, në kryet Partisë Demokratike të selje vet në zyrë, në teren, në fushat, se është i arrestuar politikisht. Pra të thyej arrestin. Në qoftë se shtëpiak dhe ti bashkohet, nuk thashtë të thyej arrestin shtëpiak. Atë pyetja ime është përse zoti Berisha nuk jep shembullin e mosbindjes civile që kërkon të zbatohet nga të gjithë. Kjo është një pyetje që i takon të përgjithë zoti Berisha. Është mendimarrja e tij
për të bërë një veprim të tillë. Ju si e gjykoni? Absolutisht. Ju si e gjykoni si bashkëpunëtori ti? Un jam bashkëpunëtori ti, po nuk mund të jap përgjigje për pyetjet që i takojnë. Po se tani zoti Berisha nuk e jep shembullin. Nga pushteti vendor demokratët e thyen. E ka dhënë shembullin, e ka dhënë shembullin duke respektuar në takim me Ramën, ku është mosbindja civile? Për mos u dhën, për mos u dhën armë në dorë kësaj majorance dhe institucioneve që varen nga kjo majorancë dhe ky kryeministër siç është Spaku dhe shumë nga këto institucione që e kanë futur në arrest shtëpie dhe jemi ne të tjerët ata që vazhdojnë punën, por të vetë tek penalizimi që mosqenia e tij, absolutisht, dhe kjo është një nga mbështetjet kryesore që gjithë demokratët japin që të marrin përgjegjësinë e duhur institucionet që kanë bërë këtë pa drejtësi që kryetari i partisë të jetë aty ku ka vendi dhe ku meriton të jetë. Jeni të bindur që qeveri teknike nuk do të jepni? Absolutisht, sepse kriza nuk është edhe një herë të mazhorancë. Mostua jo Gjemal se përfshihet nga kaosi. Do merrja me 15 tetor, fillon hapja e negociatave, fillohet me kapitullin e parë. Dhe është një gjë pozitive Gjemal, që patjetër që opozita duhet të jetë pjesë e kësti tregusi, pasi këtu bëhet gjithçka për shqiptarët dhe nuk bëhet për partitë politike. Për këtë bëjmë dhe ne këto veprime që të jemi demokraci evropiane, dhe jemi demokraci evropiane. Veçimi i Shqipërisë nga Maqedonia tregon që reformat kanë qenë të suksesshme në Shqipëri. Që të drejtohemi nga një autokrat, këto Evropa tashmë i di mirë dhe këto do na penalizojnë ne për të hyrë në Bashkimin Evropian. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit për analizat që i bët situatës. Faleminderit dhe ju që na ndoqët, shkojmë në publicitet.